Sonte në mbrëmje është Nata e 5 dhe fundit e festës së birrës. Cilat janë aktivitetet që ka rezervuar kjo mbrëmje atje? Ju përshëndes të gjithve, jemi në prag të natës finale, e cila do të jetë edhe përmbyllësja e këtyre 5 ditëve magjike në kryeqendrën e Shqipërisë, Korçën. Unë jam gjitur sot në skenë, sepse tani janë ata. Për më të mirët që vëndi ka, vëllezrit korçar, të cilët janë duke bërë provat e fundit në prag të mbrëmjes edhe natës finale të festës së birrës në Korçë. Birra Korça vazhdon të kryesoj me dy shijet e saj bjonde dhe zezë. Unë do përpiqem edhe do t'i shkëpus për pak momente nga provat e tyre finale. Ej, Quna! Përshëndetje! Jemi live në News 24, ju lutem. Më ndihmoni t'ju dëgjoj. Faleminderit që ndërpret për pak momente provën tuaj gjenerale në prag të mbrëmjes finale të festës së birrës në kryeqendrën e Shqipërisë në Korçë. Shikoj që pas jush e keni rreshtuar birrat Korça. Bionde dhe si është ajo kënga e ndri? Jo në botës ka si birra Korça jonë. Eja e dashureja, së bashku ta shijoj me gëzuar me Birra Korça. Gjitha birrat janë të mira, po Birra Korça është më e mira. Thuajse jemi drejt përfundimit të soundcheck-ut tani, është një mund të them një nga skenat më gjigande, më prestigjioze që ne kemi kënduar ndonjëherë në gjithë karrierën tonë. Dhe kjo fal tani organizimit dhe investimit të Bashkisë së Korçës, mund të them që dhe audio, pra soundi dhe ndryqimi janë të mrekullueshëm. Është një kompani greke, është kjo DBI. Kanë ardhur nga Athina, një mrekulli ndryqim, foni, me të cilën ne jemi shumë të kënaqur. Besoj se edhe kolegët tanë që kanë interpretuar në mbrëmjet e kaluara, besoj se kanë... Ne që semi profesionist e smarim shumë vesh, e kemi dëgjuar për mrekulli muzikën aty poshtë. Lumë si ti, neve sot e kemi bërë të pashtë, do përfumoj këtu sot. Ne kemi përfumoj shdo vit në festa e birës dhe vjetë nuk ishë. Gjithmonë ka qenë. Jo, me ishën vjetë, si ishën vjetë. Jemi së bashku me Qunat, me bandin tonë, me Pandushin, që kemi aty në Tastierë, me Laertin, Violin, edhe Bledarin në bateri. Kushin e Rodriguez. Gjergji Fedo, Qani, ku vajte po? E ndritë Qani që... Qani, Nëzitom të lërë kitarën. Po bushko me ja. Se e ka zëndjeli, do më thënë, edhe Gjergji në kitarë bas. Dhe si që shikoni këtu mbi disneshen, edhe Land Korçari dhe Drita Ziri, mi Shqipria vitit... Se janë ata këtu? Më zbuloni një pjesë nga programi juaj, lutem. Kemi menduar që të apjen e programit të bëjmë me kangën më të re, që Lozonjarja, që të duhet Lozonjarja, dhe kemi menduar një, e ka menduar Zotë Stefan, këtë një koreografi. Po janë, e janë, ju lutem. Hajde. Duhet jetë një emocion, një bukur edhe për ju besoj të performoni sot në këtë skenë. Herë parë që performojnë në festën e Birrës Korça, edhe mbrëm pata mundësin edhe që ta shijoja pak, po sonte do e shijoja në një mënyrë komplet ndryshe. Në zi po fresh. Edhe Land Korçari, këshu njëhet në publik si Land Korçari, është pjese, këngës më të re, Lozonjare. Edhe për ju besoj është emocion një veçant. Vërtet ere parë në këtë skenë gjigande, edhe me këtë bashkëpunim të ri me Endrin dhe Stefin, dhe emocionet janë të papërshkrueshme, veç një gëzuar me Birra Korça. E keni dhe ju në dorë. Pa tjetër, të gëzuar. Kështu, kjo është një detaj që sa po ju zbuluam nga programi, kështu do tjetë hyrja e programit tonë për sonte, në mbrëmje. Një detaj bukur, shpresoj që edhe njerëzit të pëlqejnë. Më vjen mirë që Drita Ziri Miss Shqipëria 2022, ju përgjigj me pozitivitet ftesës tonë për të ardhur. Ekstra! Këna i si aplod, ne ja kaluam shumë bukur duke filmuar klipin. Nuk ishte në program dhe ne vetëm mua me erdi ideja për të realizuar diçka të tilë me këngën e re Lozonjare. Dhe Drita tha, po tha do vim me knajsi, me shumë knajsi, po ashtu edhe Landi. Edhe të gjotë themi detaj, la pushimet ishte në Velipoj, e sot i babaj. La pushimet. I la pushimet ishte në Velipoj dhe erdi babaj, sa i bukurijatje pash dje ishte veshë me bluçka, me kapel, me bluçke. I ishte, si ta shumë, thashtë të dorit edhe i,
Tha unë sola vetëm vajzën, tha do iki prapta se jam në Velipoj me pushime. Ça do ti më javi tashum? Një kënaqësi e vërtetë dhe një respekt nga papa. Nga dje po qëndron me fëmijët tan, me vajzën time Joana dhe me çunin e Endrit Simone. Ka krijuar një shoqëri, ja, jeni kënaqur këtu në Korçë, besoj, dje gjithë ditën e gjithë natën. Të mbetemi pak në festa e birrës, festa e birrës. Mbetemi pak sepse përveç ju sot performon edhe një super artiste greke apo jo, siç është Keti Garbi. E thash mirë emrin? Super. Okej, ja. Shumë mirë, ta kam thënë unë ty, nuk ishe si gaboja do. A do të ketë publiku më ka pyetur nëse ju do të keni sot ndonjë duet me të. E keni në program apo le ta lëm surprizë, nuk e di ma thoni ju. A unë nuk besoj se që të bësh një, të realizosh një duet, pa tjetër duhet bësh prova. Ne kemi pretendime tona, ashtu si dhe ajo, si profesioniste që është, duhet do mos dëshmërisht të kalonim një provë. Nëse do ndodhi diçka si rastësi ose si një ndërhyrje këtë, kjo dhe mund të ndodhi. Dhe mund të ndodhi, ne do të bisedojmë me Ketin, kur të takohemi më mbrapa. Edhe Ndoshta ndodhë edhe një sekuencë nga një njohur unë juve, duke ju njohur juve unë, që jeni njerëz të surprizave, edhe mund të ndodhi ndonjë gjë kështu. Në mënyrë të kur jemi mbrapa skene, i thonë stage, si i thonë në anglisht kjo, mbrapa stage, backstage, kur jemi backstage, domethënë. Nuk i di se çfarë. Sigur nuk e di, aman. Po mirë e di, po më pëlqejnë këto. Edhe mund ndodh, nuk i di, po le të mbetemi në kjo natë që mbyll festën e birrës, dhe festë kaq të madhe që organizon bashkia e Korçës edhe dhe jo vetëm ky qytet i mrekullueshëm, dhe jo vetëm Birra Korça, birra të qytet, birra që janë këtu. Ej, ka kryesuar, e dini, është për t'u habitur, po ka kryesuar në sërish në këtë event. Një event i cili realizohet për të 17-tin vit me radhë. Birra Korça me dy shijet e saj bjonde dhe zez ka kryesuar në të 5 ditët. Është birra mirë, është birra mirë. Nuk kemi çfarë themi. Ajo që mund të themi nga 17 vitet ne kemi marr pjesë 15 vjet në këtë festë. Po të pusim të vitë, bjen 16. Vetëm një vit kemi mungu. Do shtë kishë kemi qenë në Amerikë, po. Jo, ishë në program. Apo në program. Dhe që dëshiroj të them në këtë intervjis live për News 24, është emocioni që, ose përshtypja, ndjesia që ne kemi, unë të pak do më thënë, dikur, para shumë vitesh, ne Keti Garbin, sepse ne kemi jetuar në Greqi për vitet të tëra, dhe e admironim, e shikonim në televizionet greke, ajo është një femër e bukur, me një repertor vetëm me hite, me një repertor të madh, dhe shumicën e këngëve i ka hite, dhe sot është një kënaqësi e madhe se të ndajmë skenën me të. Nuk e di, Zoti i sjell gjërat në një mënyrë të tillë, që ne duhet të themi faleminderit. Faleminderit Zotit, faleminderit publikut, shqiptar që na ka bërë këta që ne jemi sot, veçanërisht publikut dhe qytetit tonë të dashur Korçës. Kështu që urojmë të kalojmë një mbrëmje sa më të bukur. Sonte e dini se si do mbushet këtu, ëh? E prisni. Shikoj ti që këtu si të duket ty, ta shikoj kamera se nuk e di domosdoshmë. Ata që hipin këtu e din shumë mirë se si ju duket kur mbushet me popull të madh, domethënë. Edhe sa për kështu, sa për mbyllje. Sa për mbyllje, sa për salute, me salute. Domethënë ti u ra gëzuar gjithë, ëh. Për përshëndetje. Përshëndetje. Në pjetoron jam u lu. Ve popia vetë. E mirë, mirë. Pra ta dy së të bukur moj. Do pin bira shumë të. Qësë me lavë të qetë. A se ma, se shë bukur një. Në pjetore unë jam u lu. Dhe po pia vetë. Pra ta dy së të bukur moj. Qësë me lavë të qetë. Hajde publiki dashur. Pastaj. Vetëm qaje. Ej, është vetëm fillimi. Speranova. Ni jeni në mbrëmje. Me sa duket sa po na zbulon se çfarë do ndodhë në mbrëmje, duket një natë shumë premtuese. Ola, të falenderoj për të gjitha informacionet. Me sa duket festa nuk priti mbrëmjen, ka filluar që tani. Ndaj uroj suksese vëllezërve Prifti në ngjitjen e tyre në skenë në këtë natë të fundit dhe të gjithë vizitorëve dhe pushuesve. Sot në mbrëmje. Ju përshëndes. I love you.